Tek ky moment është libër. Nga cmimet e hershme që prej fëmjërisë ndër shumët, në ato kohë kur çdo vogulush dëgjon legjendat e para që në filli lidhe si dy kofe. Nga atje në Migdokles provon veten për të shkruar librin e parë të legjendave të Gorës, të tituluar Vallëzim me Hënën. E veçanta e legjendave sipas autorit është lirika e thellë që i flet mrekullisht idilikes së bukurës e dashurisë. Nxitja çuditërisht nuk më erdhi as në Tiranë, as në Shishtavec apo në Borë, po në Madrid. E veçanta e legjendave të Gorës është se janë më tepër lirike se sa epike. Pra aty ka më shumë vajza të dashuruara, djem të dashuruar, ëngjëj të dashuruar me vajzat e Gorës, ka më pak kalorës me shpata e me pushë. Copsa të kulturës së vendlindjes së krijuesit i tregojnë lexuesit konstelacionin shpirtërore filozofik, të cilin Dokle e shpëton nga harresa. Kjo legjend ishte në humbje e sipër dhe unë kam dëgjuar vetëm pak fjalë për atë legjend, fjalët e një gruaje analfabete që u thoshte fëqinjeve të saj në fshat, që a keni marrë vesh që një herë të lëmi vejselit, tre vajzat fshatit ton janë ngritur dhe kanë kërcyer me Hënën. Dhe mbi këtë bazë unë pastaj bazuar edhe në balada dhe gjëra tjera që kam dëgjuar, kam krijuar pikrisht legjendën Vallëzim me Hënën. Legjendat që mbartin një shije të veçantë estetike do të njohin dritën e botimit edhe në gjuhën spanjolle dhe në gjuhën bosnjake, ndërsa në përurimin e botimit morën pjesë figura të politikës.